Mirdita, si jeni? Mirdita, zotëri. Isha nisur për një udhëtim në jug dhe kisha nevojë për ca gjëra për plazh. Kisha dëshirë për diçka që dëgjoj muzikë. Ah, po kemi një produkt të shkëlqyer, urdhëro. Që nuk më kuptuat. Nuk lejohet muzika me zë të lartë se zë virus. E, po në këtë tilla raste gjithmonë ju sugjerojmë një produkt të mrekullueshëm. Po nuk kemi edhe variantin tjetër, urdhëroni. Ashtu, ha? Po në qofë se në del policia rrugës. Dhe ju gjobit pashkak. Po? E në të tila raste mund përdojnë këtë kamera on board e shkëllqyre. Po? Po në qofë se policia më del në det brënda. Tani brënda në det, nuk të del policia, po nëse ju del, gjithmonë mund përdojnë këtë produkt, fusti celularin brënda dhe qështë filmoni, fotografoni. Po në qofë se në bje goma makines, në logara. A nëse ju bje goma makines, atër mund të përdorni këtë nga Xiaomi, mund të fryni gomën e makines, të biçikletës, të motorit, të gomonen topin urdhë. Më fal, më fal. Po nëse më mërzite kalamajt mua? Nëse ju mërzite kalamajt. PlayStation 4 me 3 lojra dhurat. Dakor. Po nëse ne hymë në det, në lagën flokët, dhe si do rrimë me flokët lagura gjithë kohës atje? O, zëtjen ma. Urdhëro. Tharë se flokë është nga Xiaomi. Ashtu, da? Po sikur të më lërë gruaja. Nga dalë. Nëse ju lërë gruaja, atëherë ju mund të përdorni këtë. Zotri, është për të fshirë, jo për të... Shqiptarë, gjallë zërë. Po pëse më, unë do fshi, burat fshin burat. Së nxefni burat, mos së nxefni. Kemi fshes e cila fshin vetë. Komandohet nga celulari. Dhe më thënë, ti marë grua si një pastruse. Ore me qera fjala, ju keni grua? Jo. Pysë për i shok. Bo. Sa bëjmë këto? Të gjitha këto zotri ju të fërë.